Nuk ka ditë, nuk ka qendër vendosës, nuk ka ditë as në Tiranë, as në Prishtinë pa shpif për PDSH-n. Se PDSH-ja do në ndarje të Maqedonisë, PDSH-ja do në federatën, PDSH-ja do në bëjë ndarje territoriale kështu me radhë. Në fakt, PDSH-ja donë që ne brenda Maqedonisë të kemi kushtetut dhe ligje të cilat na i bëjnë mundësit e barabarta me të tjerët. Që është fjallori i ri politik. Nuk duhet të jemi të barabartë. Duhet të kemi mundësit e barabarta. Se këtu është manipulimi. Këtu është edhe manipulimi nga drejtësia hynore që thuj Zoti i shen njerëzit të barabartë. Gabim. Zoti u jep njerëzve mundësi të barabarta. Dikush ma i madh, dikush ma i vogël. Dikush ma i shëmtum, dikush ma i bukur. Dikush ma i Zotit, dikush më përtac. Dhe më pastaj, për këtyre veprimeve vetë njeriu është përgjegjës për sukseset dhe mos sukseset e veta. Qa du të them? 1 milion ligje me prunë që neve të na shpallin të barabartë me Maqedon, ne do të vazhdojmë të jemi diskriminuar si familja jonë pa punë, ose 6 vetë një njeri në punë, rruga jonë pa kanalizim, rruga jonë pa asfalt, vendbanimet tona pa qerdhe, spitalet tona të shkatruara, arsimi joni. Kjo është politika e vërtet dhe politika moderne.